Mund të na flisni për cilësitë e gruas së mirë. Çfarë cilësi duhet ketë ajo grua që vërtet të meriton të quhet grua e mirë? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah prej të madhit Allah. E cili e ka krijuar Ademin prej dheut, pastaj prej ti ka krijuar bashkëshorten e ti Havën, dhe prej atyre dyve e ka mbushur tokën me njerëz deri sa të kësaj ditë dhe dhe të vazhdoj deri në kiamet. Atë që e fillove ti me ato fjalë të mira se njerëzit ma shumë të që kanë nevojnë këtë zaman, jo vetëm këtë zaman, por ma shkojt kanë pas nevoj gjithmon prej Ademit Aleyhi Selam për grua, për bashorte, dhe për grua në kuptimin e fjalë gru, e jo gru me pamje dhe nga ana fiziologjike, ndërsa nga ana e sjelljeve e gjesteve dreq. Me keqardhje, themi se në këtë zaman, shumë flitet për mi dhanë grave për parësi, mi dhanë të drejta, për emancipimin e femrës, gjatë që është në rregull, dhe që të jemi, por ju me të pru. Por, nuk flitet për obligimin e saj, ndaj burrit saj. Por krejt këtu, këta zëra, që ngritet, për emancipimin e femrës. Krejt këta synojnë në një farë mënyrë apo në tjetërën me pavarësu e grun edhe prej burrit sajta. Me pavarësu. Me fjallë tjera, një marë burrit grun e me lanjerin pa gru. Kështu që aj, as nuk ka vejan pa gru dhe as nuk është me gru. Po, plët kje, ma është kësat, sa të dush. Dhe kjo, për çdo ditë po vjen e ma shumë për na përfshin edhe na përshpia të tona, kjo bela. Po, ne do të jemi real, do të themi pozitive dhe negative. O është të vërtet, dhe pa më hushme, dhe ne vetë jemi pre atyre, që qëndrojmë krah gjinisë femrore, në të kontekst, mja dhonë të drejtat motrave tona, nanave tona, bile, jo rralë herë, unë personalisht, marrë dhe ankesa mirë thashtë më dha dhe kritika, prej gjinis mashkullore, se për përkrahi më shumë, apo për flasë më shumë për gjinin femërore. Natyresht, këtu më nuk mbojnë, këtu kritika, nëse mund të quaj, nuk mbojnë mu që unë më mbraps nga komisionimi, e tash më këthimi liftu femrat, e migrit mashke sepse nuk ka parim kënë islam. Jo, por, e kemi arsyjet tona, edhe fakti se femra është kryes me adapt, edhe ka nevoj për krah. Fakti se femra jo në shqiptare, muslimane, është e vërtet që i është bërë pa drejtësi, bile, i është bërë zëllum. Nanave tona që në kanë lindor dhe shumë prej tyre kanë vdekor, e prej tyre dhe nana jem, Allah i pas më shëru të ta në tjara bel alimin, unë nuk dëshoj se pjesë absolute e tyre kanë qenë të kesë trajtuara. Pra, i është bërë zëllum. Nga ana psikologjike, për dhe nga ana fizike, se aje ka hëngurët dajak, edhe jo është prej burrit,
Po kush që unë kam, kujna ju ka tek, ka sil. Nga ana fizike, tash element tjetër, apo drejtim tjetër, punë të burrit i ka po gruja. Allahu nuk e ka kriju grun për shati, nuk e ka kriju grun për punë tranda fizike, por i kanë bërë nana tona. Për atë arsye, dohet me folë, mi a dhanë drejten grave. Po, dhe për këtë, shpresej që shpërblehëm të zotë, por kjo nuk do të thëtë, tash unë nuk jem sikur se këta zërat e këtyn organizatave për mbrojtjen e drejtës e femrës e bëmbëm e kudione, që shtan shëllëmës të përseres, të cilat 24 orë punojnë, mundohen me punu, por krejt punë e tyne që shmëngrit femrën, kur kush nuk fletë shmëngrit mashkullin, kur kush nuk fletë që shë që e femrën dhe të me pas cilësi, veti, në përmjet të cilave spare e knaqë zotin e vetë lartë në qilë, dhe knaqë burën e sajën tokë të zotit, edhe pastaj kanë hajrë dhe dobi prej sajna, edhe krejt kumbi, krejt shteti, edhe njerëzimi, atë sa ka mundësia dhe sa ka takat natyrisht, e mjaftan që ajo një djalë të mirë, apo një vajzë të mirë, me edukuj cilin nesër është një lule arome se cilit nesër i ngopë dhe i freskanë, me 10 mira, ndoshta me 100 mira, ndoshta me miliona njerëz gjithandej në përbot. Sepse këtë njerëzit të mëdhej, të i futë dhe pejgambert, i kanë bënë nanat. I kanë bënë nanat. Ata kanë dalë për nanave të mëdha. Për nanave të cilat nuk kanë emën ndoshta histori, por djali sajna ka emër, vajza saj ka emër. Pra, këtë para thonje, më shtini me thonë fjallia jote që the, tonë kena qepë për gru me cilësit mira e tjerë me cilësit mira, e cilat janë cilësit e mira që dohet me i pasë gruja. Këtu kemi mbetur ne, apo kemi premtu që dohet flasim, natërështë, në kam shënu disa në pika shkurtra me i përmend, anë pëse kjo është një meselë shumë e madhe, dhe është te për me rëndësi. Andaj, kësha pasë dëshirë, kësha pasë qefë, që motrat me nëngu të më, me nëngu për i me. Dhe si cila motër, grua, me kësirë vetën e në fund, ku të qëndran prej qytyne këshilave profetike, të pejgamberit alejhi salatu vës salam, ku të qëndran, në cëllën rangë je në këtë listë të këtyre këshilave të arta të diamantit, që pejgamberi alejhi salatu wassalam ja jep grave, krejt kanë të bajnë me obligimin e saj, me hakun e saj që e kanë dhe i burrit. Gruja e mirë është hajri i dynjas dhe ahiretit. Hajri i dynjas, mas takvallukut, mas imanit, besimit në Allahun, se një më i mirë që e për zotit dikujnë është gruja e mirë, pasuria me e mirë, thësari me i shtrejti, ma i që mushmi, është gruja. Nuk është një fabrikë madhe, asë nuk është një bankë me para, për është një grua, e cila është e kompletuar. Dhe që ka thonë pejgamberi alejhi salatu vë selam, ati që jepë zoti një gjuhë, lisanën dhakiren, që kujtanë Allahun shumë, nuk shanë me guhë, nuk fletë keqë, nuk i përgajën, nuk shpifë, nuk malkanë, nuk nemë, por e kujtanë Allahun, la ilahe illallah, la ilahe, subhanallah, subhanallah, e kujtanë Allahun, wa bedenen sabiren, edhe trup të shëndosh, trup sabërli që bën sabër, edhe gru të mirë, cila të ndihmën ty për pun të dinit dhe të dënjas, të ka dhanë Allahot të mira të dënjas dhe të heritit. Pra gruja, prej gjërave më të mira, që ka mund të i përfitoj, të ketë, apo të pëse dhe njeri ju në këtë dënja dhe në heret. Pejgamberi alejhi salatu vesselam ka thonë për grun e mirë, 4 cilësi. Ajo grua e cila i falë 5 kohët namaz, e para. E agjërën mujnë Ramazan, në 2. E runë derën e saj, e maralshme, në 3. E ndëgjën burën e saj, e respektën, në 4. Pra, namaz, agjërim,
moral, respekt ndaj burrit. Respekt ndaj burrit. Në ditën e kiametit, i thuhet që asaj gruaje, urdhëro prej 8 dyrve të gjenetit, cilën derë foto të kishtë qef. Qka dëna e ma shumë? Shumë ma lehte kanë gratë me fitu gjenetin, se sa që kanë burrat. A zërë për grunë që të 4 cilësimi pasë? Fa namazin, me gjyru Ramazanin, me rujtë nderin, moralin, dhe burin me ndëgju. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, për grunë e mirë, sa ti që jep zoti grutë mirë, të mirë me kuptimin e plot fjales, atin Allahu i ka ndihmu ati burit, ja ka hjek gajlen e gjysme së dinit, gjysme së dinit, gjysme së imanit, me grutë mirë, dhe le t'ja bën qarën vetjaj në gjysme në tjetër, e ta kompletën vetë vetër. Pra gjysme e imanit, gjysme e dinit, është me grutë mirë, gruja mirë, gruja me sifatët muslimanëve, gruja cila sinon gjenetin në përmjet respektit që ja bën burrit. Gruja, pra është pasuria më madhe për burrin, dhe është lumturi që bën burrin të lumtur. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, tri gjana janë prej lumturis të burë, që bëjnë burën mashku në lumë të njënë tri gjana. Dhe një prej tyre është gruja e mirë. Shtëpia e gjanë, ku s'ngushto është me thirë më saferë, me bujtë, me quzotë, tjere tjere, dhe me pasë mjetën e transportit të pëshushëm, që nuk lodhësh ku të më shku tek linë, tek përënda. Por e para, prej gjërave që bëjnë dëbirin e ademit njeri unë të lumë tër, është gruja e mirë. Dhe ka thonë alayhi salatu wassalam, nuk ka pasuni më të madhe për muslimanin mas imanit, besimit në Allahun, se sa gruja e mirë e sinqert, gru takwallok të devotshme, e cila i tutet madhet Allah. E cila është ajo gru? E thot në vazhdim. Grua e cila kur e kthyr burri e disponon. Se të hinë të dera në shpisë, lodhë është tonë ditën e në punë, maltretoheshe, përsekutoheshe, telashe, bërqe, shqitblerje, punë, trektije, punë fizike, lodhë psikike, kështu është jetë njeri, por, se dhe vjenë të shpia, edhe në dharët e i lejha e se rëtke, kështu ka në hadith, se të këqyrë shata, të pëshanë, që të cënë, gjysma e lodhjes, me njëherë kalen. Pastaj, in emërtëha e taatke, ose in emërëha e taatho, kërë e urdhëran, ajo në shpejtësi. Hala pa e thonë, po du buk, ose po duj, ajo do më buk kërsh, të nga, mi apru buken, e mi apru ujin burit. E jo mi thonë, gru, 7 heroj ti gru, do uj, a e ka dalë që, se gote ka seriali më kryve që dhe pak, la ilahe illallah, e qëfar gru, 7 për i zetë zëutit. Që hinë të shpia, asë në kam nuk qohët. Sytë prej televizorit nuk i kjekë. Pa më vërësisht, aje lodhë, aje undë, aje mërzit shumë. A ke nevoj për diqka? Joj, aje e ka koncentrimin, dirtën e vetë, mësë pëjikë ndo një farë pjese, ndo një seriale, televizionit, muzikës, apo këta dionë. Nëse i bën be gruz diqka, ja qënë be në venë. Nëse e lenë vetën në familje, shtëpi, i arruan malën e ti dhe i arruan pasurin e ti. Gruja e mirë, që i duhet burit mirë, është që e gruja cila, kër fletë me burë, fletë në më një kulturë dhe edukatë për kryët. Për kryët fjallën maksimum, më nëtë me kanë edukune dhe kulturune. Pse? Sepse aje e din se haki i saj ndaj burrit është më i madhë se sa që ka mundësia me dalë hakësh. Se haki i burrit është më njëherë mas hakit zotit. Duhet me kuptu gruja. Gruja që do gjenet në paflasë veç.
Na po flasim për motrat tona që dojnë gjenet. Haku i grus, haku i burrit, se për hakin e grus flasim, inshallah, mos i jesëm bërë që dhe ty në pa. Haku i grus, i burrit, është haku i parë mas të zotit. Haku i Allahot në qilë, haku i burrit në tokë. Pra të arsye ka thonë pejgamberi, alej salatu, vës salam, me pas qenë që e urdhërej dikën me i ranë sejsh dhe dikuj, qatë shumë, pra marrë dhe të madhërimi respektimi, do të kisha urdhëru e grunë me i ranë sejsh dhe burë, të la ilaha illallah. Dere që atë gati. E kërë kuptojnë gryja se që farë hakit madhë ka ndaj burët, natyreshta nëse ka burë i keqë, kjo nuk i vërtet. Pa dhe nëse dhe të rëtë me thonë dhe qka, ka dale, me zatull, me kultur, me edukat. Pra të arsijin për nga mirë alej selatu o selam e thot një grus, që është silështi me burën tënë. Thot, vallahi ja Rasulullah, nuk la me to, qërë gruja e mirë, nuk la me to, dhe luë dhe krytë, që ja vlen me përdorë, për me fitu knatësin e ti dhe me bëhat të lumëtën që në ke përdori. Pejgamberi ka në ki kujdes që po thu. Sepse ajo është gjeneti ëtë dhe gjehnemi ëtë. Ki kujdes. Qaj e gru, qaj burë për ty oj ti gru, është gjeneti ëtë, po është gjehnemi ëtë. Pra në përbetina, më në shë fitu gjeneti. Dhe këta vërtë në hadithi tjetër. Ajo grua, e cila vdes dhe burë është i knaqën me te, ka me hynë gjenet. E sa burra për zetë, zotit kër i desin gratë, shlirohet. Shlirohet, zotit, tje pështë të si me dalë për burgo, si me dalë për qelija për burgut. A i sahi, hek të shumit pa gru e mire keqe, i ka vy nëj qaje, nëj mahabete, por gana psikologike, qa që fërë presjen ka pas pe i saj, se le që me ka razime të, për dhe to, vetë me vetë, se rështë asë guzëm e thotë, djemë vetë ashe nipave, vetë me vetë të to, zëtë për i mirë jeti, që më pështove bu më kërtali, se që ma hjeke se, që të shpijetin me ka pa, zëtë i din, pëse më i motër, ka falë zëtë i femen, i e gru, kuptu vendin pozitën tënde, për me shku në gjenet, male, gruja e mirë, e që kjo është pikë tepër me rëndësi, nuk i bënd tërë burës për dënja. Nja kujtu dënjon, dënjon, ja. Gruja e mirë e kujtu e mburët ahiretin. E jo është dënjon. Gruja e mirë i fletë burët më shumë për ahiret për gjenet. Se sa për dënja. Nuk është gruja e mirë e cila për çdo dit, ta zion ka një vrejtje, e ka një kritikë, e ka një behane. E të se bënë e këto, 500 herë të përmenë, 500 herë, 500 herë të përmenë, këjtë dënjaja kam ble enë të zamit mira, kam ble pyrë dhe të shtrejta, kanë bukë të, vesh në enë amet maskisht, la ilaha illallah, o, thumë ti mu këjtë dënjaja tut, në kanë me shku në gjenet, veç unë e ti, ku për neve, o, droshkëm gjenet, së pëthu që shtu, që e gru e mirë, që ta kujtanë Allahon, ta kujton natën e vorrit, ta kujton qëndrimin para të madhe të Allah në ditën e kiametit. Një grua e thëtë burrit saj, o ti njëri, ku dhe në punu, e punu, me marri dare gjatë ditës, për i zetë zotit, shka ka qka ish, për rruju haramit, më spona haram, mëse fitët dinarin me njërës haram, e me në ushqynjeve me haram. Sepse, ma lehtë është për neve me duru unin këtë dënja, sësa me duru gjehnemin ditë kiametit. E shëf, edhe tash, bje pytja, sa prej motrave tona, është të interesuar, e ka burri halal qatë dinar qatë janë të shpija je. Apo, veç këqyr, shqyr që më pruni pare, e mja gjithë venin pare ku me i qu. Po, interesehu, oj muslimane,
të nashtë asë në nalë burin, por një këshile jotë janë ndoshta shumë dikën të burit, sepse je pjesë e jetës sajta, e jetës e ti. Për jetësëm pak ma shpejt, edhe për marrëm një këshilë, që një grua e mirë me amnen Umame të bintë El Harith e Taglibije, një grua e vjetër gjeneratave të para, por për grave të mëdha, i ajep i bjezd vetë, kur dënë me qënë fist huj, me martu vajzën e vetë. Dhe i thëtë, oj bia ime, me pas qenë se bën milion këshilat për hirë të edukatës dhe moralit, i kësha lanë unë këshilat ndajteje dhe nuk kësha këshilu se të këmë bi. Por se këshila për të menqërit, është për kujtim. Ndërsa për ata që jenë pa kujdes shumë e të pa di shumë, është mësim. Andaj po të këshiloj. Oj bia jam, me pashen se, ka ndo një grua cila, dhe të kishte mund të jetë e pamvarur për burrit saj, ishka nana jote e pamvarur për babës tanë. Por se një gratë, jemi kriju për burra i bi. Edhe burrat janë kriju për neve o i bi. Këtu këshila, përjep nana bjes, kërë për qënë në fest huj. E nuk përjep këshila, mja qitë guhen që ka që me thonë që qa, më zga bëkër më ngua të, ti du me bo carat, si që ka i këtja të kime ka në mret. Ti edhe bje kujna jeti. Ty të ka nanat hastretit. Ty të ka mret nesh. Ti mret nesh këtu, mret nesh ati. E jo, përshasë. Por, sa mire këshillon kja. Oj bia jam, tash elshove vatanin, vendin nga i cili ke dal, ke lindur. Po elen pas shpine jetën që jem suën te. Po shko në një vend që nuk e din se qka të përret. Nuk e din vend huj. Po shko në të një njeri që nuk i adaptu me jetu me te. E cili tashme ajë ty të kapë në pushtet. Pra, bëhë rëbreshe ti, të bëhët rëbjuti, dhe ruja të atina 10 gjëra, 10 sen ruja burit, e para dhe e dyta, shëqruate me bindje dhe jetomete me respekt dhe me dëgjim, ngo, burin, sepse kur ta shëqrash dikën me bindje, i ja qëtësën zemrën se është i knaqër me ty. Dhe kur e dëgjën dhe respektën burin, e knaqë Allahun, azogjel dhe përmjet burit e fiton knaqësin Allah. E treta dhe katërta, le të shëh burit ty në pamje të mirë, edhe le tanin aromen e mirë. E shumë gratë sotit, pamjen e mirë dhe aromen e mirë kanë për burrat huj, kur dalin e treg, kur dalin qytet, ndërsa në shpe, aromen e kanë me njërës. Edhe pamjen e kanë me teshat, para 5 vjetë që e ke blete, para 10 e ka blete vetë, apo kërë kanë qiki kanë qëllu një parë, që aty vishë. Pra, dhe të shëh burrë me pamjet mirë dhe le tanin aromen e mirë, e mës të shëh në gjendje që të orejnë dhe mës të andin aromen erën e keqe që nuk e danë. E 5 dhe 6, ruja kohën e ushqimit dhe mbaje qëtësin kora i flenë. Sepse uria mund të bëj arrogant të pasjel shumë dajteje, vjeni unë s'ka që ka hanë, bo të bramet nërvëzohet, ndërsa prishja gjumit mundet edhe me nërvëzohet burin. E 7 dhe 8, ruja shtepin dhe pasurin e ti, dhe kujdesë për familjen dhe femijit e ti, sepse rujtje e pasuris dhe shtepis, jep të kuptohet se të fitan respekt të burri, ndërsa për kujdesin dhe i femijive dhe familjes, jep të kuptoj se të din më siel, din më siel shpin, din më menagju, e vërtet jezoj e shtepis, ndërsa 9 dhe 10 oj bia jem, mos ja përhap atina as një të mësheft, ruja sekretet e tina, dhe mos ja refuzo dhe mos ja kundërshto urdhërën e ti, sepse ti oj bi, nëse ja qëtë në shesh ndonjë fshehtësi,
nuk je sigur se aj nuk do të tradhtoj. Edhe nëse ja e refuzon urdhërën e ti, i angushton gjoksin e ti, edhe e bën atë me të rej ty. Dhe zakonisht këtë formë dhe këtë mënyrë vjen deri te urrejtja e burrit ndaj gruas, se burri gruën e don, por më kohë pastaj mundjen deri te zbehje marrëdhënieve dhe fillon me urrejt shkakin ndonjërës prej këtyre qafse kanë më lart. Pastaj sa më shumë që ta nderosh, aq më shumë të respekton, sa më shumë të pajtosh me te dhe të shkosh si mbas shefit të ti, aq më shumë e ke afër vetes dhe ke në dorë më shumë ujbija. Këtu pika shkurtra janë këshillat e kësaj gruaje të mirë që ja bijes vet, dhe këtu janë disa prej cilësive natyrisht jo krejt të cilat preferohet me pas gruaja e mirë, e nuk e di ku janë gratët tona. Tash këtu desha dalën i përmend to cilësi, mirë po a ka gratë të tilla sot? A ka gratë të tila, ka shku një grute pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe i kanë thonë ja Resulullah, unë jam e dërguar e grave të ti. Qa pëdën? Unë kanë dërgu e gratë të ti, kanë thonë, shkëthuj pejgamberi të aleyhi salatu wasallam krejtë se vapat në e morën burat. Pse? Sepse burave zotja u ka bo gjihadin farz, u ka leju gjihadin, dhe ata po shkojnë e pëmarën se vapë shumë. E na që ka me ba, pejgamberi ka thonë, lehtë puna. Ju gjihadi ju është me këqyrë burin tënë, me fitur respektin e burit tënë, aty e ki se vapin e gjihadit, por pak për juve e qojnë këto në vend. E këto pak për juve, këto deshta me dalë, se pak për i grave mjerisht, sëtë, nuk po thëmjën të kompletuara, se asnjësim të kompletuar, por këtu cilësi që a i ceka pak pe i grave, nuk them se s'ka asnjëherë, natyrisht ka faktor të shumë, se kjo temë sociale që javlin të debatohet gjëre gjatë me psikologët, sociologët, me analista, me tjere tjere, me gjeni femrore, me në drejtime pedagoge, në drejtime në kanë vështrimet të ndryshme, se shumë faktorë ndikojnë, se unë e dip, unë jam shumë i bindur se ka gra, vajza, motra, nana, të cilat pasha zotin janë flori, por e zeza ose tjera të prishin, rrethe, televizioni, familia, shumë faktorë ndikojnë që, e përqeshë, në vla, se të shoqë të veta, kunatat të veta, këshike të veta, një grua, nëse thëtë për shambull, onë që të cilësi mënohën e mja implementu, mja kry burë, mja që në vend, thënë të këbëdallë ka ke. E për që eshtë në grunë? Thënë, po ti njëra e njëri, letë që të ujë vetaj, letë hanë bëgë vetë, edhe thëtë një mekin është të më këbëdallone, dhe të bujmë për vetë i grunë të aprishin. Po. Dhe thërë Allah është për vlejtë që dhe sonë të ishet me ne, mi për do të doja shkurt, sepse do të kemi në shalla edhe tem ku të flasin për burin, mi për do të doja shkurt një këshill vogël për bura, sepse ndoshtë të gratë të tyre nuk i kanë të cilësi dhe pëlqojnë sonë të gratë. Je, kështë që gratë? Jo, Allah në gjënë të qëtë. Jo, më që falëshoni gratë. Ta më vëjtë i bëjnë ka 2-4 pëlqin gratë, falëshoni. Por në shalla gratë kanë përfitu sa dhe pak, po se burët e... Na flasim qështet e për burra, se si burrë dhe të mësillën dhe i grusë. Se burrë ka hak shumë dhe i grusë. Pasha zoti, po. Por kjo ke hak i grusë dhe i burrë, e është mirë gruja më nalë me thonë, ku jam one? Ku jam? Se ne i minis për gjenet, vla. Ne i minis për gjenet. Dhe nëse qaj burrë, nëse martesa e të saj motër muslimane, nëse martesa nuk e shtyn këta mafer gjenetit, e malkuar kofta e martesa. Qa po të dy? Të rëgëm të mund, qa po të dy në martesa? Pa dhe të si bur, nëse martesa jote me një grua, me një motër muslimane, nuk të ndihmon mu afru ma afer gjenetit, e malkuar kofta e martesa. Me bajt përgjësi këtë e këtëne? Ma të nuk ka nevoj, bajt përgjësi andas grusa, da i kërkujnë aheqë. Por rivet. Po njëri ju, pra, kërë të martohet, kërë bërë një punë, fëtë një shalë e veç më afer gjenetit. Andaj, në përmjët burave, me ka më afer gjenetit. Se dënjakja.
والله بيت الدكس يم كتوك كما غلطيت اذا الضي ثرمية كما با كركوش يم po jem sat, me nas pravu Allah është thash, dhe të rëherë për mena, apë bojna mirë, apë bojna keqë. Ndaj këtune që kena mësafërmi, që na ka lidhë zotin me ta, dhere të ndaj më barë njerëzimit. Dhe shko, e pak puna jonë. Dhe vinë tjertë. Ta në tjertë të sprovë që shto, ta në vinë tjertë, tjertë dhe kja meti, e bashkë kërështë nesër dalën para zotin. E lumea i lumi cili apë hakun të afërmeve dë vetë, edhe del me faqet barë para Zotit, sepse din një islam nuk ka veç me falë namaz, në kjo është pjesë një ndoshta, stak për Allah, nuk e lam ndoshta mangu, por ku as pa premton, se ne kena motrat të cilat falin peskoh namaz, kena gracion haqike, por kur të përtet burët vetë, burën kam të lëshvim pitute, edhe njët, në shtatë të në shpi njët, këshë i atje, kur kej bërë të burët, që falet këmë të hava, këllëzëm të mund. O nuk përtha mësë më falë, e stakë fërë Allah, Zotën, a falë namazën me lanë. Sikur së në gjerim atje, a janë gjeran, për sitë dhe nëse ka, ka për të mëndirës për fyti. Që ka bëmëre? A je Ramazan? Ta që me thati, kalëzëm? Nësa që rëpë dhe hava Allah. Pra dhe ke gru, me ndënë, në lezën Kur'an, falë namazë, i bënë thmin për veti. Në që anti i kur të rritë në thmija, dhe krejt kunder babes, ko, e qa falesh, je njështë për të zoti, ja, të zoti më sënesë, më mërë se burët malë kanë natën e ditën e, më mërë se me lasët kanë thonë, unë asë një dhejtë nuk e thashë asaj që atë dhëtë me thonë, pegameri ka thonë, alej selatë o selam, ajo gruaj cila kalën një natë beq, dhe burë është i hedhru ndaj saj, kanë me malë kuatë me lasët dherin sabah, e sa gruja me jave me mujë nuk i fletë burrit. Sa gruja me jave me mujë nuk i fletë burrit. Dhe burrit dridhë për para. Për që mi dridhë? Shpirët në dorës ma ka. Unë jë burrë. Shpija është e jame. A jetë e unë ardhë? Ardhë të ti po të ka bërra për sklavë. E ka bëthin për e vetit. Mi tutë zotit. Se me dëvërtit. Se të unë njerëzit vine dhe ankohë. Qaj në halët dertë. Shtu që unë e di shumë sene që njërës që nuk i din. Jena një gjendje, po flasë për burrat, zotë shpisë, një gjendje, pasha zotën, ka njërës që në me kajtë dikosh. Dhe dhime të në shpirt. Pastaj me bojmë bërtit grusat dhe qka, me bojmë bërtit, të thjerë burë policin, vinë 200 policet me helikoptera drovinë ata. Thua se orënaj terrorist atje pej, ku me ditë ku dënja të ardhë, runa zëtë, pse, po anë ku gruja se filane për mbërtet. Që kemë punë, kështë që njëve nuk kamën si kush me nga fru, veç islami, me kuptu vendin tonë këj kemë. Je burës për dine, dere sa dhe motër ditjaj, dere sa dhe mirë ke për tyja, dhe sa patë e nevojti sa për burën tënë, burët ke maj mirë, ndërsa sa të kërë ke bëti 14 djetë, e ke bëti 16 djetë, dhe ti nuk e nevoj për burë. Asë nga në fiziologike, asë nga në ekonomike, kithë minë tu, e ke qitë burën për jashtë. Zotë është i malë. Zotë është i malë. A i shëhenin, por që ke rrugë e gjenetit, që ke është rrugë e gjehnamit. Po, qërë nanë është ajë cila i flethmi, babababab, i flethmi ju këndër babës, bre. Qërë nanë është ajë. Qëfar emni definicionin nane ka e cila e fletmive, baba ju i poshtëre, baba ju i paftyre, baba ju më ka hunë shpirtën e baba ju e zeza shpise, baba ju është kështu, ko, qëfar nane ka lëzëm të imu është aja. Po dhe në pas të metaj, të thmive dhe mi prish për babe, me kalëzu që me fërcu krahë të tu, më bo vetë me thonë, a ketë jena një ana e vetë, mos e ka Zotin, e ka Allahën, e nuk e shetë ditën tane, ma zidhe thmini morën qafë, sepse me bo më hidhuru baba ndaj thmive, dhe këta nuk e shohin ditën e vetë, të të jesë e ja, pas këta ditën e vetë nuk e shohin, pa, nuk e lehtë me kanë gru, Wallahi nuk e lehtë me kanë gru,
E Allah i ndihmoft motrave tona. Amin. Allah i ndihmoft ja Rabbi. Inshallah Allahun nuk i len marr këtë drejgje e me fitu hidhrimin e Zotit se i pre gjehnemi pejgamberi vetëm në narash peshat i hadithi përmenësh e kam pa gjehnemin por shumica banorëve të gjehnemit jenë gra jenë gra në mesin e tyne ka dhe kësa muslimane që falen por burri sa jo bo sebep qaj e sa dhe në gjehnemat që Allahun arrujt që ka hamur shpirtin burrit